Muzika gjithmonë na ka shoqëruar me tingujt e saj të veçantë, që na japin jetë. Për ne, muzika ka një domethënie të veçantë, sepse përmes saj ne shprehim veten tonë. Kudo që shkojmë, gjithçka e shijojmë me muzikë. Secili prej nesh ruan brenda vetes ëndra dhe dëshira. Ato rriten me ne dhe për ditë bëhen më të forta, më reale, më të prekshme. Bëhen qëllimi ynë në jetë. Prandaj ti ndjeke më ëndrat. Sonte, me një përshëndetje të veçantë, nxënësja Elvira Meti do këndoj për ju këngën Endërr. Pres me malë që të këthejmë në dhejmë.